prinde pa kaluar piqerasin, një kthesë ngushtë ku mungon çdo lloj tabele orientuese. Të drejton për në fshatin Sasaj. Jemi në zonën e Bregdetit Jugor Shqiptar, pjesë e bashkisë i Marë. Dhe ky fshat është sot ndoshta ai që ka mbetur më së shumti në hije. Rruga është e frikshme, për shkak të mungesës së plotë të elementëve të sigurisë, aqsa edhe gabimi më i vogël mund të të çojë në gremin. Me letra, ajo është restauruar disa vjet më parë, por në realitet, pas çdo kthese, rreziku nuk është i pakët. Rruga këtu e kanë bërë ata që mua lekët, ke qenë na firma, e mori lekët dhe iku, ke qenë na. Jo. S'ka hardhur një njeri, një ambulancë bën si vjet sa për nxjerr borxhin, edhe rrugët janë tamam sin me siet, ja ashtu, si ishin një herë me një kot, ke qenë na. I vendosur lart, me shpinën e mbrojtur nga malet dhe syt nga deti, fshati Sasaj duket jo pak i vetmuar. Kjo sepse shumë shtëpi karakteristike, dukshëm, nuk janë më të banuara. Një pjesë kanë rënë, të tjera ende mbahen me vështirësi në këmbë. Turizëm këtu, jo, në pushtetit po. Feltur, as dhoma me qira neve, as gjë, si dhe njeri se s'kanë kushtet. Dhe është vënd i bukur, nuk e thua ti, thonde të tjerë që kanë arë, vinë atë jarë, kalojnë lërë, dherë lartë në majore, turistat e zbresë në krahu tjetër. Ma, po që ndo, kur s'ka, zhvillim, kur s'ka jë. Sot që prodhoni? Asgjë. Në një rush në shtëpi, në një fikë, asgjë tjetër. Asi jë, absolutisht. Kudo gjelbërimi, lartësia, ajri pastër, të mbushin me oksigjen. Shtëpite gurta dëshmojnë peshën e dikurshme. Ullin të vjetër, rëfejnë historin. Drynët në porta, banorët e larguar. Problemet janë të shumta, çka ka bërë që nga më se 50 shtëpi dikur, vetëm një treta, ndoshta edhe më pak, të kenë mbetur. As të kohë fshati si për minimal, kishte toka për të zhvilluar bujësin, kishte blektori dhe një pemtari të pasur. Të gjitha kanë mbetur vetëm kujtime të shkuara, sepse tashmë këtu, pako gjë prodhohet. Nuk vjen asnjë gjë këtu. Pse? Po zbinë se është rrugë e largët. 2 kilometra jeni? 2 kilometra, po zbinë, mla. Në një bugur, po ja, që s'na duha neve. S'na do përndia, në duha në ta neve. Në më dorë dhe mos të vjetë. Në do rojnë prapë, se lëmë na. Në që kemë gjerë, se lëmë fshatin më. Asi një s'ka altruizma, asi një gjë. Po kjo është dhe fshati bukur? Fshati bukur nuk vëllin, nuk vëndon njeri. Se jemi një gjë këto, asi një gjë. Jemi të hum, fshati humur. Peraherës duket fort e vështirë, thuaj se pabesueshme, që gjendemi ka që pranë rrugës kombëtare, dhe mbi të gjitha, një ndër zonave më të rrahura turistike. Me gjitha të banorët, edhe ata që duan të kthehen për të investuar në fshatin e tyre, e kanë shpesh të pamundur, për shkak të mungesës së certifikatave të pronësisë. Edhe pse kanë jetuar brez pas brezi në Sasaj, këto dokumenta u mungojnë. Njëjtë edhe me pronat poshtmi, pranë Bregdetit,
ku peshkaqenët vazhdojnë të jenë më të fuqishëm se banorët. Këta të fundit prej kohësh, vetëm presin, kërkojnë, rrotullohen, pa marr asnjë përgjigje. Nuk na njifet as edhe një gjë. I vetëm i fshat që kemi probleme shumë të mëdha me problemin e tokave. Kemi shkuar kudo që flasëm, nuk e kemi ne në dorë. Kush e ka në dorë, ta dimë dhe ne ku të shkojmë. Nuk flet asnjë, nuk përgjigjet asnjë dhe e dimë gjithmonë atë siç kemi ndënjur. Domethënë nuk mos fol ti, mos fol, mos fol ai. Duhet bërë diçka. Fshatat e Bregut kanë vënë dorë dhe janë rregulluar gjitha. Vetëm fshati on ka mbetë mosaj. Edhe këta që kanë bërë ndërtime janë bërë peshqit. Do bie siç po mbillen shtëpitë se vdesin fëmijët iki dhe gradualisht fshati këtu është drejt zhdukjes. Do vinë uqër, çakall, dhe elpra që themin e do vinë të këndoj këtu në qendër fshatit. Se duke mosha bëndë vetën, jeta është e tillë që njerëzit lindin dhe ikin, këtu do kanaliset kukumia që ka të këndoj. Me mbrëmjen fshati shuhet nga dalë dhe mungesa e banorve bëhet edhe më e dukshme. Shërbimet e dikurshme nuk funksionojnë më. Në qendër është ndërtuar një ambulancë, por nuk ka mjek. Sasa i prej kohësh është lënë plotësisht më njan dhe pavarësisht projekteve që kanë prekur fshatrat e Himarës, këtu asgjë nuk ka ardhur. Deti është, duhet ishte një turizëm shumë i madh, po na mungojnë të gjitha. Ju vjen keq? Po si s'na vjen keq? Shiz nuk po na kthejn fëmijët tanë që të vinë ku të vemi thon. Nuk ka asnjë dyqan, asnjë gjë këtu në fshat jemi. Pse është një fshat i bukur, i mirë, pse të mos bëhet turistik këtu, të vinë njerëzit, të kalojnë pushimet. Është një fshat i rrallë me gjelbërim. Temi i dallohen dritat e fshatrave të tjerë. Madje edhe ato të ndonjë anije që lundron përgjatë detit. Kështu ndodh edhe gjatë sezonit. Poshtë Mikajet, ka turistë që ikin e vinë, ka muzikë, ka bujtina, vende për të pushuar. Në Sasa jo, këtu ka mbetur vetëm historia dhe banorët që vazhdojnë të presin. A do të ndryshoj diçka edhe në këtë fshat? Respekte. Dhe të përpiqesh të bësh sa më mirë për vendin. Faleminderit. Shëndet. Allah gjithë të mirat, ju uroj shëndet. Shtëpitë e Sasajt dallohen lehtësisht nga turistët e shumë që kalojnë poshtëmi në rrugën kombëtare. Megjithatë, pak prej tyre kthehen këtu. Kemi qëndruar për disa orë në këtë fshat, por për fat keq, drynët, vetmia dhe tashmë kjo errësirë mbytëse kanë qenë bashkëshoqëruesit më të afërt. Për Shqipëria Tjetër nga Sasaj, Marin Nema.